Ç'do ha më? Ja me fasule po të hedh, hajde, nga ishte. Po ti je mira po të duhen moj. Gjithnjë kur mungoj unë ca mushak, musaka, salmon, tani ç'do ha, unë fasule do ha. Pse më çka ti mos hash fasule? Fasule ti bëj dhe vetë në Greqi. Hajde ulu ha tani dhe më më. Ikon më lira, nuk i dua. Edhe nga që nuk u pëlqejnë fasulet, më dërguan që t'u marr të han nga jashtë. Marr të han nga jashtë. Bolti. Bolti. Enough. I'm talking to to my followers. Enough, enough, I'm talking to my Qaj hallet me njerëzit e huaj. Nuk nuk i Hakuna pëlqyen Matata. fasulet, i prishën turit. Kur të shikoj videon do më thoj, më the më kështu, më the ashtu. No thank you Agata, I don't need coffee in the middle of the night. Më jep edhe ky kafe në mes të natës, unë dua të fle gjumë, tani s'dua kafe. I drink coffee and I sleep. Yeah, Yeah, you are because from, I'm young. because you are You're from too totally old. different planet. Yeah. Yeah. Na moj, shtrigë. Tani po, të ke qenë motra tyja. Na moj, se do më derdhet kjo, do më derdhet kjo mere. Rofsh. E, ashtu, rofsh. Tani po, tani që të dua shumë, do vi dhe herë tjetër. Po, po, do, e, se me merak isha, a do vish ti herë tjetër. Ka lezet kështu. E, po.